dhe për diskutuar më gjërësisht në lidhje me këtë vendim të Këshillit të Ministrave të marrë ditën e djeshme, ne tani kemi në linjë drejt për drejt në Skype zotin Agron Axhimali, drejtori i Institutit për Bashkitë të Shqipërisë. Zoti Axhimali, mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm, faleminderit. Atëherë, si e cilësoni këtë vendim të Këshillit të Ministrave ditën e djeshme për të unifikuar pagat në pushtetin vendor? Mendoni se është në të mirë të këtij tregu do të rrisë konkurrencën? Spari, lajmë shumë i mirë. Në të gjitha drejtimet e konsiderojmë lajmë shumë të mirë, edhe për unifikimin e pagave, edhe për rritjen e pagave, edhe për atë ngushtimin e kategorive të bashkive. Sigurisht, rritja e pagave do të rrisë të konkurencën në treg midis biznesit privat dhe punës në administratën publike, po publike vendore dhe midis publikes vendore dhe asaj publikes qendrore. Tashmë me këtë rritje page, një punonjës, një specialist jurist, arkitekt apo inxhinier, nëse nuk do të punoj në një X ministri, për një arsye, i hapet rruga dhe mundësia të punoj në bashki në Kukës, të punoj në bashki në Durrës apo në Thirrë. Çfarë duhet të them me këta? Duhet të them që një jurist apo arkitekt, inxhinier, që është nga Thirrri, mos të tentoj Tiranën, si ku se bëjë shumisa. Këtë kam mesaj, aktivist, Tiranën, për në ministri, se ne kemi tendensë në shqiptarët, në faktë në përket jemi në pranë institucioneve qëndrore, mos të tentoj ministrit, qëndrën, bashkin Tiranë, por të punoj në bashkin Thirrë. Ky kategorizim, ky ngushtim fashësh, është shumë i mirë dhe për një specialist tjetë që mund punoj në Shijak, jo dëtyrimisht në Durrës. Pra, mendoj që në tërë aspektet është një lajmë shumë i mirë, është një reformim. Jo, i madhë, por pjesërisht kjo reform në këtë drejtim të klasifikimit dhe kategorive të pagave, përbën lajmë shumë të mirë. Uroj të menagjohet mirë nga drejtuesit dhe menagjerët e bashkive që ta kthej këtë rritje page, jo thjesht si një vend pune statik që tashmë rri urt, pagën e kes, ka që të duhet bën ato që të themi, jo, të kthehet në produktivitet, në shërbime më të mira, të performojnë më mirë, dhe këtu ka indikator që mund t'i masim pagën një vit pasi futet në fuqi rritja e pagave dhe këto ngushtimi këtyre kategorizime të bashkinë voglat mesma, po të më dha për jashtu bashkinë Tiranë. Me gjitha të, zotja Axhimali, këtë kisha ndërmend të pyesja, lidhjen midis rritjes pagës dhe produktivitetit, mos vallë mund ketë edhe efekte negative të kundërta, sepse një rritje page pa produktivitet sërish për bërë një problem? Pytja dhe sa këtë farë është pytja drejt në pakë. Prandaj them që qeveria bëri hapin e vetë aq sa duhet të bëjë dhe jo më këtë në VKM shkruhet që qeveria është për pra ky ndryshim, ky akt ligjor i nxjerrë dje që fillon efektet financiare nga 1 shtatori, ka dy kërkon dy mbështetje, dy burime financiare, e para nga qeveria, e dyta nga bashkia. Qeveria mbështet rritjen për pragun për kufirin minimal, kurse janë vetë bashkit që do të sigurojnë rritjen drejt pragut maksimal nga të ardhurat e tyre. Qa do thot kjo? Kjo do thot që për të arritu pragu maksimal se cila duhet bashkit, stafet e bashkive duhet të rrisin performancën e tyre, duhet punojnë më mirë në shërbimet publike, në kontributin dhe bashkëpunimin me qytetarët, në mbledhjen e të ardhurave nga taksat, tarifat e tyre, në uljen në performancë më të mirë që mos kenë, më të kryojnë mundësi qytetarëve të kenë ankimime administrative apo ankimime gjyqësore, pra mos të kenë pasoja financiare, sepse vetëm kushtu do të krijohet e ardhura e mundëshme për të rritur paga dhe për të marrë paga më të mirë. Në qoftë performanca atyre do ndej shumë pikëpyetje, atëherë edhe rritja e pagës drejt kufirit maksimal që bëhet me vendim të Këshillit do jetë problematike. Por në këtë rast
unë i referohem faktit që është sjellje, është kultura administrative brenda organizatës së bashkisë, ka ndorë kryetari bashkisë, menaxherët e burimeve njerëzore se si duhet të qasen sa e kyre ndryshimeve të kohët të fundit, pra kyre sa i VKM-ja, ato duhet të riorganizohen mirë brenda vete si organizatë, si bashki. Zotë Gjimali, mendoni se njëkohësisht mund tjetë edhe disi diskriminuese, së dhe mos përpunojnë sitë në bashkit e mëdha, por shembul një ekonomist, një arkitekt, apo një specialist në një bashkit si Tirana, Durrësi, apo Fieri dhe qytetet tjera të mëdha, pa tjetër që ka një volum shumë të madhë pune, krasuar me një specialist, ekonomist, apo arkitekt në një bashkit vogël, sikur se mund tjetë Kolonja, apo ndojnë tjetër. Pra, në këtë kontekst, mund ketë sërish probleme? Duhet jenë peti sinqert në ty, edhe munda. Shqecimi, pytja ju në te për është shqecim dhe shko në veshin e kjure bashkive të mda. E përjashtojnë bashkin Tiranë, se bashkia Tiranë nuk është brënda kësaj kategorie në ndryshimet në bërë për bashkite e tjera. Êshtë e vërtet, do t'i kemi këto probleme, në debatet që do të vim, për shumë, arkitekti i Durrësit ka një përgjithësi shumë më të madhe për një teritor më të madhe, për një urbanizim më të madhe, për një presion më të madhe në aspektet sociale, në aspektet urbanistike, në aspektet ekonomike, krasuar me një bashki që i është bashkan gjithur tashmë bashkis Durrësit për nga popullësia që mund tjetë Kurbini, Lepthemi, apo mund tjetë Tepelena, apo mund të jetë një bashkisi Librazhdi. Kështu do të diskutojnë të dojetë, në kjo se do t'im ledhim, ne i këmë i pas këto probleme, këmë ledhim në tërëjtë, në forumet, diskutimi specialistët e bashkisë, edhe ato diskutojnë të po, të shi unë jam një bashki shumë e madhe, kam përgjësi shumë të nda dhe kam rogën shumë të ullët me ty, që ke panvashqisht edhe kuj bashkisë vogël ankoj për rogën e ullët, për të kuj bashkisë madhe, unë sërisht jam i nëndecuar. Me gjitha të, shiko, shumë vështirë të vendosë është një balans në raport në përgjësi. Rasti mirë për shumë të unë e provizoj, është veqimi bashkisë tira. Po, sëpse... Edhe si bashkia duhet ketë një status në vete, jo vetëm për pagat, po edhe në elementot të tjerë. Por gjithës i le, do e egzistoj kjo pra për ta përmbedu, por duhet i marim anot pozitive, sepse për ishtë të vërtetës problemet nuk i kemi kërësisht për largimin e mendjes të intelektualve, të njerëzve të shkolluar, të diplomuar. Nuk i kemi të bashkite mëdha, po i kemi të bashkite mesme dhe të vogla. Dhe qëllimi politik bërjes në këtë rast ishte për t'i dhënë një impuls të ri, një dimension të ri, një energji të re, një mundësi të re këtyre bashkive për të ofruar burime njerëzore, të shkolluar, të diplomuar në fushat të ndryshme. Edhe zbrazin presionin e ullin presionin nga interesi për punuar në institucione qëndrore dhe në bashkit më da dhe ju kryojnë mundësi që të ketë një dimension të ri, energji të reja, ekspertizë dhe profesionalizmi në bashkit e vogla. Por në gjithë për tu para, të duhet të shikojmë, duhet të monitorojmë dhe të themi që anë dha rezultat rritja pagave në performansë më të mirë, në shërbime më të mirë, në produktivitet më të mirë, a janë ullan kimimet administrative. Pra, ka disa indikatorë të duhet me i pa në vazhdimit për paritin e pagën, por i qëndroja saj që është lajmi mirë. Zotë Gjimali, ju i njifni mjaftë mirë, sidomos problemet e pushtetit vendor. Për para se të mere kjo vendimi, ishte kryuar një diferencë e madhe midis pagave në pushtetit qëndror dhe ati vendor, sepse qeveria ka ndërmarë disa reforma për të rritur pagat në njërët veçantë në sektorët që janë cilësuar si prioritarë. Normal që kjo diferencë ka qenë në fakt, edhe për jetë të vërtetës, jo se ka qenë vetëm në Shqipëri, në Shqipëri ka qenë shumë e madhe kërësisht për i kategoritë të bashkive të vogla që ne e përmendim, por ama
Duhet të pranojmë që dhe në vendet tjera ka një diferencë midis zyrtarëve, specialisteve të pushtetit, të administratës qendrore dhe të administratës lokale. Kjo për arsye edhe të përgjegjshmërisë më të madhe të juridiksionit përgjegjësive që mbulon një specialist në ministri që mbulon një përgjegjësinë për gjithë Shqipërinë, ndërsa juridiksioni i përgjegjësive të një specialisti të bashkive brenda një territori të caktuar. Kjo e para. E dyta, mos harrojmë dhe një gjë tjetër që duhet ta theksojmë në fakt. Por e nuk duhet të harruar që njësitë e qeverisjes vendore janë institucionet pavarura. Prandaj dhe legislacioni dhe ligjvënës i thotë, po, unë po të rrisë rrogën minimale, por të përcaktoj kufit maksimal. Për pjesën tjetër, bashkijit janë në drejtën e tyre të bëjnë rritjen e rrogës të gjenë bonus e shpërbimit për shtafet e tyre dhe askush. Po, nga taksat e tyre dhe askush nuk i pengon. Pra, po t'i marim parasysh këto gjëra, mendoj që me ndryshimet që janë bërë, kemi një qasje tjetër, edhe një përafrim me i fjalë midis nivelit të pagave për kategoritë të ndryshme të qendrorit me lokalin, por në asnjë vend nuk i kemi të unifikuar, në asnjë vend nuk i kemi të njëjtë, se kështu është ndërtuar arkitektura e këtij shteti shqiptar. Ka është në formën e një piramide, mundësisht mirë është jetë sa më e ulët, sa më e sheshtë, por kështu është dhe në vendet tjera. Zotë Gjimali, edhe një pyetje të fundit në lidhje me ndryshimet që mund sjellë censi tek transfertat e pakurzuara për bashkit që kalojnë nga buxheti i shtetit. Vitin e ardhshëm kam shtypjen që do të ndryshojnë dhe gjithçka do të përllogaritet me censin e ri. Në këndvështrimin tuaj, si pritet ndryshoj? Shiko, po kjo është gjë normale, në pak dhe arsye kryesore pse bëhet censi, si ndër të tjera është edhe për parë këtë lloj raporti, se ne bëjmë shpërndarjen e parave për njësitë e qeverisjes vendore me kriterin 80% të buxhetit shkon për popullsinë. Dhe është normale që ne duhet të orientojmë tashmë bashkitë. Tu nuk të, ato bashkitë vetë duhet jenë të qata që ky rezultat i censit do të ketë impakt në formulën e buxhetit. Qeveria ka ndëgjuar po përgatit një formulë tjetër buxhetit dhe unë mendoj që kishte ardhur koha ta rishikonin jo vetëm për rezultatin e censusit, por gjithmonë ka qenë transparente dhe pranojnë të, por kishte ardhur koha për të parë një dimension tjetër në raport me përgjegjësitë dhe funksionet që kanë bashkitë, ato specifike apo funksionet e tjera deleguara apo ato të përzgjedhura. Por raporti me popullsi në fakt i çon është i këmban alarmi që duhet analizuar nga vetë bashkia. Sigurisht ka një ligj që është ligji 68/2017 për financat e vetë qeverisë vendore që thotë transferta që qeveria qendrore jep për njësitë e qeverisë vendore është 1% e GDP-s dhe asnjëherë do jetë më pak se vitit pasardhës. Vitit shkuar. Çfarë do thotë kjo? Që edhe unë bëj apel qeverisë që ai të mos e ndryshojë të një përqindjen në shkallë kombëtare, por nëse do shkojmë pastaj të bëjmë analizën bashki për bashki, mendoj që duhet të rishikohet, duhet dhjetë të formullë, se ne nuk të japim përmull një bashkije që dherë dhjetë kemi dhënë para për të shërbyrë 10.000 qytetarëve, të japim po të një të sasi parash për të shërbyrë 5.000 qytetarëve. Kjo nuk është kjo nuk është drejtë, sepse çfarë duhet të themi për bashkinë në Tiranë apo për bashkitë e tjera në përgjithësi të 60 bashkitë përveç Tiranës kanë një rënje të numrit popullsisë, por duhet të jemi të ndershëm, duhet të ndajmë parat për banor, për qytetar. Zotja Gjimali, ju falenderoj për këtë lidhje drejt për drejt në studion televizionit Skam.